siç të thash, pa përdorësh atë një fortore për të promovuar një karkas politike, kjo për mua është... Kush po promovon? S'ka rëndësi. Bashkë me emrin në njësë? Po ta thash pra emrin, që të pëlqeu, ta thash pra. Po pra, të thrasësh protest kundër korrupsionit në bashki, e të vesh në ballë protest të Ilir Metën? A ka njeri që nuk e kupton se ky është autogol? Partia Demokratike do të distancohet një herë mirë nga njerëz të cilët me dy fytyrësinë e tyre janë autorët e ardhmës në pushtet të Edi Ramës në 2013 dhe janë përfituesit më të mëdhenj nga pushteti i Edi Ramës, dhe të ishte sigurt dhe këtë po e bëjnë jo për qytetarët, por për veten e tyre. E keni guximin dilni në ballë protestës së bashkisë apo jo? Guximi im është për të çdo dyshimi, sepse protestat që kam organizuar si kryetari i Partisë Demokratike, siç e shikon, as një të dhjetën e tyre nuk bëjnë dot sot. Kështu që për guximin tim flasin aktet, flasin veprat. Testi sot nuk është të matem me koleg apo ish koleg. Testi sot është të japim shqiptarëve alternativën. Dhe sa kohë që ngelemi në telenovelën që ka stisur Edi Rama me ndihmën e kolegëve dhe ish kolegëve tanë, shqiptarëve ju privojmë alternativën. Vetë dialogu që bëm tani, 90% vëmendjes e orienton brenda opozitës. Përfituesi është kreu i sistemit korruptiv në Shqipëri Edi Rama. Kush ka qëllim ndërtoj një aksion politik të besushëm dhe rezultativ në raport me korrupsionin, që ishte kryetema me cilën e nisëm të konferencë, angazhohet në veprime konkrete, siç po angazhohemi ne në amendamentet për spakun, siç po angazhohemi në hartimin e programit dhe në krijimin e një ekipi të besueshëm për të realizuar këtë program. Kurr nuk është vonë për ata që humbën rrugën për çfarë do arsyesh, u gabuan apo bën llogari personale, që të rikthehen në rrugën e interesit publik. Rruga e interesit publik e sjell çdo opozitar në Partinë Demokratike ose në krah të Partisë Demokratike.